Kemi këndvështrime të ndryshme dhe e lexojmë ndryshe mesazhin apo deklarimin tim. Unë përsëri vazhdoj të them që sado që të jetë e mundshme dhe e realizueshme, po themi, diskursi politik apo edhe ligjërata ime në pika dhe në presje, është tjetër e shkruar dhe është tjetër e dëgjuar. Megjithatë, ne jemi në një fazë ballafaqimi. Pra, ne edhe mbasi mbaruam seancën në gjyq, vazhduam në ambientet e gjykatës duke u. Cila ka qenë deklarata e bërë, cila ka qenë çështja dhe subjekti që është përmendur? Tani unë nuk e ripërtëris, e riprodhoj dot gjithë për gjithë, por ka qenë në një intervistë që kam bërë ke një pyetjeje të insistuar nga gazetarja Alba Alishani, ka qenë diku 23 prill. Keni ballafaqim me prokurorin Sotir Pllapi, sa i takon komunikimit të akuzave? Kam një mikun tim Xhimi Lazri që para shumë kohësh ishte në një ballafaqim me dy shoqet e veta. Dhe në konflikt që ishim me njëri tjetrin, ju tha shoqe, mbaroni shpejt se për 20 minuta kam një ballafaqim tjetër. Edhe ne aty tham, mbarojmë shpejt. Jo, hetimet janë shtyrë deri në tetor, mes që ne na janë njoftuar deri me 15 tetor. Kështu që do shikojmë çfarë do jetë sot. Do t'ju njoftoj, mos keni merak. Ju jeni gati në fazë pajtimi me Romeo Kara. A jeni pajtoheni ju me faktin se ai është një nga protagonistët që vendosin lëvizje çështjen e shumë të folur penale? Nuk jam në fazë pajtimi, jemi në fazë ballafaqimi. Faleminderit. Zota Kryemadhi, pa ju marrë kohë. Para zgjedhjeve thatë që bëtë fushatë për babain e fëmijëve tuaj. Tani pas zgjedhjeve, a jeni e kënaqur me rezultatin që ish presidenti i Republikës mori në zgjedhje? Nuk du të komentoj më asnjë gjë për politikën. Kështu që e kam mbyll atë hesap. Hajde. Shihemi pastaj.